Pensionistët do të përfitojnë nga shpërblimi për festat e fundvitit. Këshilli i ministrave vendosi të miratojë fondin për shpërblimin për pensionistët. Pensionistët do të përfitojnë 3000 lekë shpërblim me rastin e festave. Vendimi u morë në minutat e fundit pas shumë konsultimeve në kabinetin qeveritar, duke patur parasysh situatën financiare ku ndodhet vendi pas dëmeve nga tërmeti 26 nëntorit. Ndërkaq që është hartuar edhe grafiku i shpërndarjes së shpërblimit nga Instituti Sigurimeve Shoqërore dhe zyrat postare. Pikërisht grafiku si më poshtë. Në datën 25 dhjetore kanë tërhequr shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë ditë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datat 1 deri 5 dhjetor. Në datën 26 dhjetore kanë tërhequr shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë datë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datat 6-9 dhjetor. Në datën 27 dhjetor do të tërheqin shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë datë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datat 10 dhe 13 dhjetor. Në datën 28 dhjetor do të tërheqin shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë datë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datat 14-16 dhjetor. Në datën 30 dhjetor do të tërheqin shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë datë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datën 17-20 dhjetor. Në datën 31 dhjetor do tërheqin shpërblimin pensionistët që tërheqin pensionin në këtë datë dhe ata që kanë tërhequr pensionin në datat 21-24 dhjetor, si dhe rastet që nuk janë paguar sipas grafikut në ditët më përpara. Për t'u theksuar është fakti se ky shpërblim nuk humbet edhe nëse nuk tërhiqet brenda vitit 2019.